Instituti i studimeve për krimet e pasojat e komunizmit mbajti përgjatë 8 orëve forumin përballja me të shkuarën komuniste dhe politikat e kujtesës sot, ndërmjet kërkimit dhe politikbërjes. Politikbërja në Shqipëri, si në çdo fushë tjetër, pra është shumë ngadalë dhe në përgjithësi nuk është adekuat, nuk i përgjigjet si duhet fenomene. Në fushën e kujtesës, për mua është shumë më mbrapa. Për bashkëpunime e shkëmbim përvoja, shumë nënshkrua në krye të diskutimeve, një marrëveshje me Institutin Homolog Rumun. Në atë janë homologët tanë në Rumani dhe ka shumë vend për bashkëpunuar. Në tryezën e diskutimeve morën pjesë studiues, përfaqësues diplomatik dhe të institucioneve të tjera. Folur për projekte që ne po bëjmë të gjithë aktorët në vend. Gjatë forumit u sekën një sër temash për studimet e bëra për komunizmin, politika, trashëgimin asaj periudhe, përfshirë edhe atë kinematografike. Sociologu Ergys Mërtiri referoi për kujtesën filmike të periudhës komuniste si farë këtuese e komunostalgjisë. Përpara janë filma shumë të dobët, shumë pak element ka artistik që kanë vlera. E dyta janë filma tet propagandistik, ndoshta si askund tjetër, janë dhe jo thjesht propagandistik, por propagandojnë një ideologji dhe një politik kriminale, domethënë, dhe nuk janë asgjë për të krenuar kaq shumë. U fol gjithashtu edhe për simbolet e komunizmit në Shqipëri, edhe në aspektin juridik, duke sekur edhe shembujt e huaj. Jo më kot ne shohim portretet e Verhoxhës në për aktivitete ku diun që kanë bënë me luftën. Unë besoj që edhe me ligjet e sotshme edhe këto duhet ndaluar sepse janë figura për të cilën me konsensus e njohin për kriminale dhe lëndojnë paktën kategoritë caktuar që e kanë vuajtur drejt për drejtë.